Rritja e çmimeve dhe mungesa e të ardhurave po vë përballë një situatë të vështirë tregtarët e qytetit bregdetar. Në tregun e mallrave industrial dhe artikujve të tjerë që ndodhet në lagje numër 12 të qytetit, numri i blerësve është gjithnjë më i ulët. Gjendjen kritike në të cilën ndodhen e pohon shumica e tyre, por mendojnë se edhe nëse do t'i thonë me zë të lartë problemet, situata nuk do të ndryshojë. Vetë tregtarët pranojnë që çmimet kanë pësuar një rritje të ndjeshme, duke çuar edhe në tkurjen e konsumit. Sipas tyre, ky është një vit i ngjashëm me 2020-ën që u shoqërua me mbylljet e aktivitetit si pasojë masave parandaluese anti-Covid. Po rrim këto gjithë ditën, me që grip jemi, virus jemi, e po rrim këtu kot. S'ka punë fare, po rrim, s'ja dalim dot, çmimet janë të larta, të tëra që të temi, të tëra shtrenta janë. S'ka shqitje, s'ka shqip, gjithë tregu bosh. Po si për baloni detyrime? Po të shumë detyrime i që asin gjës. Merë le nga shpia me shpresë se mos bëhet pun, pas gjë, as pun, as një gjë. Konsumator s'ka, njerës nuk ka. Leka s'ka, në qmimet janë shumë të ngritur, ka vajtu stratosferë. Është ngritur 30%, 20%, të gjithë artikujt kanë. Që më një maj, për zdo 2 muaj ngrejnë. Konsumator s'ka, nuk nxjerim do të leket të paguajmë vendin. Startë themi, vim kod, punojmë kod, burë e grua, nuk lajmë do të qirat, taksat, edhe, në më dhe sigurimet qoqërore. Ka bajtur më kejs s'ka ku vetë. Nëse e krasoni me të njëtën periudhë të një viti më parë, është më mirë apo më kejs? Është shumë, shumë më kejs, se sa vjetë. Është mund të thuash si vitin 2020, edhe 2020 a ka qenë, do kjo është më kejs edhe se 2020. Është skandal për shto gjë. Mbi të gjitha s'ka punë, s'ka njerëz, edhe çmimet, këto janë gjërat kryesore. S'ka konsumator. Zoti na ndihmoft të gjithë. Rreth 300 tregtarë ushtrojnë aktivitetin në këtë hapësirë që njihet si tregu i vogël industrial. Ndërkohë, punimet për rikonstruksionin e një pallati të dëmtuar nga tërmeti i fundëntor 2019 që gjendet pranë tij, kanë detyruar 10 prej tyre të largohen. Çdo muaj, secili duhet të paguajë 3900 lekë të rinj për vendin ku tregton, ndërsa detyrimi vjetor shkon në 6000 lekë të rinj. Si përgjigje, nuk ursejnë as ironin për të përshkruar gjendjen e vështirë me të cilën po përballen dhe ku të vetë me mbështetje shohin Zotin. Mashallah, ju na fmoj qajt. Arrini t'i paguani detyrimet? Marrin pensionin e plakës edhe e shtym, kalojmë. Pra ka rënje të fuqis blerës? Ska njeri fare, ja shife, ska njeri fare.